Të policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku bëhet fjalë për një konferencë me gazetarët e cila ka përfunduar pak çaste më parë ku janë dhënë fakt informacione të rëndësishme për një sër çështjesh që kanë tronditur opinionin publik, duke patur parasysh si fillim vrasjen e Egli Progës, gjithçka ka ndodhur fillimisht me informacionet e pavërteta të publikuara. Dua t'rregujtoj se fillimisht kjo ngjarje u raportua si një person i dehur i cili aksidentalisht humbi jetën e më pas u vërtetua krejt e kundërta, se ai kishte humbur jetën si pasojë e një dhune barbare. Ka qenë në fakt drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, që në konferencën që zhvilloi me gazetarët pak çaste më parë dhe informacionet për të rëndësishme dhe sa i takon krimit të organizuar me emrat që qarkullojnë, duke dhënë kështu edhe informacione se çfarë po ndodh me ta, po për të patur një përmbledhje, për të kuptuar edhe informacionet e rëndësishme të transmetuara pak çaste më parë, unë do të jem në komunikim të drejtë për drejtë me Sokol Demon. Ai ka ndjekur në fakt konferencën, njerësh ka bërë edhe pyetjet e tij për çështje shumë të rëndësishme. Përshëndetje Sokol. Do doja që fillimisht bashku të ndaleshim pikërisht tek të dhënat që vinë nga vrasja e Egli Progës, më pas sigurisht do të prekim edhe çështjet e tjera, siç e përmenda edhe në hyrje të lidhjes së bashku, por çfarë tha Muhamet Rumbullaku sa i takon detajeve të reja nga vrasja e Progës në Pogradec? Rovena, dy ditë më parë ka qenë vetë policia e shtetit e cila ka njoftuar për nisjen e një hetimi të gjerë pra nga ana e drejtorisë së standardeve profesionale për të bërë të mundur nxjerrjen në pah nëse policia ka kryer siç duhet punën pra për vrasjen e ndodhur të Egli Prognit në Korç, në Pogradec dhe sigurisht tashmë duket se ka një version përfundimtar të hetimeve paraprake dhe ditën e sotme Rumbullaku ka bërë me dije krye polici i cili thotë se puna e policisë ka qenë korrekte pra përgjatë gjithë momenteve që jashtë njohur pra me ngjarjen në fjalë dhe po ashtu edhe me hetimet të cilat janë kryer në orët në vijim duke i quajtur një dezinformim të madh të gjitha dyshimet për tentativa për fshehje të ngjarjes në fjalë nga ana e policisë së Pogradecit dhe njëkohësisht ose më sakt të shefit të komisariatit në Pogradec. Po ashtu zoti Rumbullaku është shprehur se policia ka mbritur pra në vendin e ngjarjes, ka mbledhur të gjitha provat, ka sekuestruar kamerat e sigurisë nga ana proceduriale, gjithçka ka rezultuar të jetë në rregull pra të paktën për policinë për këtë ngjarje. Ka pyetur personat të cilët kanë patur dijenin e lidhje me ngjarjet, ka arrestuar disa të tjerë të cilët nuk kanë planuar të japin detaje dhe kanë fshehur ngjarjen në fjalë dhe që sigurisht më tej është dhënë sipas zotit Rumbullaku një njoftim shtërues rreth 14 apo 15 orë më vonë duke e cilësuar si një zbardhje në kohë rekord të ngjarjes në fjalë. Nga ana tjetër zoti Rumbullaku për po të njëjtën ngjarje është shprehur se nuk ka patur pra një tentativë të grupit tjetër, nëse mund ta themi në këtë formë, pra të vrasësit i cili të mund të ketë patur tentativë për të vënë gjobë në drejtim të Eglit, por të gjithë ngjarjen e ka cilësuar si ngjarje që ka ndodhur aty për aty dhe në një farë forme që ka ndodhur për motive të çastit, duke hedhur poshtë pak të gjitha motive të cilat janë përmendur deri në këtë pikë, të paktën siç vetë Rumbullaku i cilëson si dezinformime të shpërndar në media. Por me sa duket policia nuk do të qëndroj duar kryq edhe në këtë drejtim. Zoti Rumbullaku tha pak më parë se pritet të ketë një hetim të plot të personave dhe të rrethanave që është bërë pra ky dezinformim që sigurisht ka qenë viral në rrjetet sociale kryesisht por edhe në media duke patur parasysh qëllimet pra që kanë patur po sipas asaj që e përshkruan për denigrimin e figurës së policisë së shtetit, por edhe me individ të veçantë në komisariatin e Pogradecit. Pra, praktikisht në një farë forme, policia dhe nga ajo që tha vetë kryepolici Rumbullaku u shpreh se ka referuar pra ngjarjen për plagose për vrasje me dashje në drejtim të prokurorisë së Korçës, por kjo e fundit ka rikualifikuar veprën penale duke e bërë pra vrasje nga pakujdesia dhe në një farë forme vetë kryepolici Rumbullaku thotë se kjo është një detyrë konkrete e prokurorisë atje dhe nuk ka as tagrim për ta diskutuar dhe aq më pak në një farë forme për t'i kërkuar llogari pra prokurorisë se pse është bërë mundur një gjë e tillë. Pra praktikisht me këtë konferencë pra të ditës së sotme kryepolici Rumbullaku në një farë mënyre doli për të dhënë një version të hetimeve të standardeve profesionale dhe për të treguar se të paktën policia në Pogradec ka punuar sipas rregullave procedurale, nuk ka kryer një shkelje apo nuk ka patur tentativë nga ana e tyre për të fshehur ngjarjen, sidomos pra për të fshehur një ngjarje të tillë siç rezultoi të ishte pra një vrasje kjo e disa ditëve më parë. Por që
Sigurisht tashmë do të jetë në dorë të prokurorisë për të ndjekur rastin dhe për të parë se çfarë do të ndodhë në muajt në vijim me hertimet e plota të ngjarjes, gjë që sigurisht me ndryshimet që janë bërë pra nga ana e prokurorisë të veprës penale, sigurisht që ulet edhe dënimi i tij përfundimtar në gjykat, por kjo patjetër duhet të parë se si do të vijojnë hetimet që do të ndiqen në vijim. Ndërkohë sigurisht siç e thatë edhe ju pak më parë, ka patur një breshëri lajmësh ditën e sotme zoti Rumbullaku edhe me disa lajme mjaft interesante në fakt që vinë edhe nga Dubai. Po, edhe në fakt ne po transmetojmë tani edhe përmes fleshit informativ për një sër ngjarjesh kriminale, duke përmendur edhe emra si Durim Bami, Julian Meçe, Plaurent Dervishaj. Çfarë ka ndodhur me të gjithë këto emra sokol, duke i marrë sigurisht me radhë edhe në kuadër të informacioneve të publikuara më herët se një pjesë e tyre janë liruar, janë ekstraduar, nuk e di, cilat janë të dhënat e fundit se ka qenë ndoshta pak e vështirë për ta kuptuar. Pa diskutim, tashmë kam përshtypjen që zoti Rumbullaku e bëri të qartë në një ripyetje pra që ne mediat bëm për ta qartësuar në mënyrë të plotë në momentet që flasim. Në drejtorinë vendore të policisë të Tiranës janë dy eksponentë të njohur të botës së krimit, Plaurent Dervishaj dhe Julian Meçe, të cilët janë arrestuar disa muaj më parë, pra në Emiratet e Bashkuara Arabe. Me sa duket, në drejtim të Shqipërisë është bërë, nëse mund të quajmë në një farë forme, ekstradimin e tyre të parë të ndodhur pra mes marrëdhënieve mes dy vendeve, çfarë praktikisht në një farë mënyre është një sukses jo i vogël pra për policinë e shtetit, por sigurisht edhe të marrëdhënieve të sistemit të drejtësisë të Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe, pasi tentativat e herpashershme për të ekstraduar elementë të botës së krimit që janë strehuar në Dubai kanë dështuar deri më sot. Pra, përgjatë orëve të parë ditës së sotme, në drejtorinë vendore të policisë të Tiranës janë dërguar dhe udhëtimi është bërë nga Dubai në drejtim të Tiranës. Sigurisht për detaje më të plota, në fakt është lajmëruar një konferencë pak më vonë në drejtorinë vendore të policisë të Tiranës, ku pritet që kryepolici i Tiranës Tonin Voca të jap detaje më të plota për këtë zhvillim, por sigurisht ajo çfarë mbetet mjaft interesant fakti është se tashmë është thyer një mit që më përpara pothuajse ka qenë i pamundur. Megjithatë, ditën e sotme zoti Rumbullaku ka saktuar edhe një detaj tjetër i publikuar një ditë më parë dhe sigurisht i konfirmuar nga autoritetet për sa i përket Durim Bamit. I arrestuar rreth 2 muaj më parë, më saktësisht në 12 qershor të këtij viti, në Emiratet e Bashkuara Arabe. Me sa duket, me vendim të gjykatave atje, ai është liruar nga masa e tij arrest në burg dhe është në masën arrest në shtëpi, por kjo nuk do të thotë se ka një vendim për mos ekstradim të tij. Pritet që në vijim të merret vendim përfundimtar nga ana e të gjithë organeve të gjykatave dhe shkallave të gjykatave atje për ta dhënë në mënyrë përfundimtare përgjigjen nëse do të mund të ekstradohet apo jo. Por duke parë dhe duke marrë parasysh që autoritetet tona pra kanë bërë të mundur ekstradimin e dy emrave të njohur të botës së krimit që ditën e sotme pra janë pranë drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, nuk do të ishte habi që edhe një emër i tillë pra në vijim të jetë një dakordsi që të vijë në Tiranë dhe të ndiqet për të gjitha veprat penale që ai akuzohet. Nga ana tjetër, zoti Rumbullaku ka konfirmuar tashmë se edhe drejtësia spanjolle ka dhënë dakordsinë për ekstradimin e të shumë kërkuarit Lulzim Berisha, i arrestuar muaj më herët pra atje, dhe tashmë pritet që dita ditës të vijë në Tiranë për të ndjekur jo vetëm hetimet që janë për të, por edhe dënimet pra që ngarkohen, janë ngarkuar nga ana e gjykatave që prej vrasjes së përfshirë pra në vitin 2005. Ndërsa përsa i përket dyshes që është mundur pra të ekstradohet, ditën e sot me Julian Meçe dhe Plaurent Dervishaj bëhet fjalë pikërisht për atentatin e 1 nëntori 2019 ku tentua pra të eliminohet fizikisht prokurori Arjan Doja dhe si pasoj mbetën i vdekur shoferi i tij Andi Maloku dhe pa tjetër edhe disa të tjerë të plagosur. Duhet të theksuar që ka qenë komunikimet e Sky e CC të cilat kanë zbardhur ngjarjen në fjalë. Madje kjo ka qenë, nëse mund ta themi, dosja e parë e strukturës posaçme antikorrupsion e cila është arritur pra të zbardhet përmes komunikimeve në Sky ECC dhe sigurisht më pas bashkë me policinë e shtetit është bërë dhe Ministrinë e Drejtësisë në rastin konkret një punë e madhe deri në ekstratimin e tyre në drejtim të Tiranës, ku sigurisht përmbyllet vetëm faza e parë ditën e sotme pasi saga e të gjitha përgjigjeve për drejtësinë nga ana e tyre do të vijojë për të bërë të mundur
edhe sigurisht marrjen e përgjegjësisë totale për atë krimeve që ata kanë kryer më herët. E qartë. Sokol, unë dua të saktësojmë edhe diçka të fundit sa i takon ngjarjes së rënd të Pogradecit të Egri Progës, duke patur parasysh se rrumbullaku u shpreh se e gjitha ka qenë si pasojë e një konflikti të çastit. A renditja i prova dhe fakte që mund të ketë policia e Pogradecit për këtë pistë dhe a do të vijojnë hetimet nga ana e prokurorisë apo duhet ta shohim si një pistë përfundimtare këtë të fundit? Për ta nisur ndoshta nga fundi, sigurisht që jo, pritet që prokuroria të vijojë në mënyrë të thelluar për hetimet në lidhje me ngjarjen. Patjetër që çdo provë re që mund të dalë në lidhje me hetimet mund të ndryshojë në mënyrë katërciprisht pra të gjithë historinë e ngjarjes. Nga ana tjetër, vetë Rrumbullaku nuk dha detaje të plota se çfarë ka qenë ky konflikt i çastit midis dy personave, pra autorit dhe viktimës në këtë rast, por përjashtoi në mënyrë kategorike që të ketë qenë një arsye për gjobvënie, gjë që sigurisht ka qenë deklarata e tij që në një farë forme e bën të përjashtuar. Por vetë kryepolici nuk e saktëson në mënyrë të qartë se çfarë realisht ka ndodhur, pra cili ka qenë ky konflikt i çastit, çfarë debati ka patur midis tyre që ka çuar deri në këtë fazë, pra deri në atë që solli më pas vrasjen pra të Riut. Nga ana tjetër, sigurisht që ndryshimi i veprës penale në vetvete mund të përbëjë një skandal, por që sigurisht kjo është në dorë të prokurorisë, e cila nga vrasja me dashje ka ndryshuar pra veprën penale kur është referuar më tej në gjykatë për masën e sigurisë në vrasje nga pakujdesia, gjë që sigurisht e ul në mënyrë të ndjeshme pra marshin e dënimit në fund të hetimeve. Por kjo nuk do të thotë se në ditët apo në javët në vijim prokuroria mund të mos e ndryshoj sërish pra veprën penale, pra mund të dalë një element i ri që të bindë prokurorin për ndryshimin e veprës penale dhe sigurisht referimin pastaj në përfundim të hetimeve edhe në gjykat kur mund të filloj pas disa muajsh edhe gjykimi i plot për rastin në fjalë. Faleminderit Sokol Dema për raportimin dhe për gjitha detajet që ndave drejt për drejtme në punë të mbarë.